Për shëndetje njërës dhe mirë se erdhën. Mirë së gjithë. Jemi bashkuar këtu më burrin edhe po ikim për Amsterdam. Po. Për tani për momentin jemi në... Jemi qëtë... Sa morë. Po, të më thani jemi quar super herët. Kë është treni 3 që marim për sot. Jemi quar në 5 gjithë. Jemi quar në 5 jam quar, në 5 gjithë është të rande. Edhe kemi hecur gjitha ato kilometra në këmbë, kemi marrë një tren, përse morëm trenin tjetër, dhe pas ta jemi këtu. Kjo ndot në ajo, më vonë ka trena me linja direkte, por ne duhet... Kur është dispushimi? Ndot katastrofë. Sepse këtu tek ne është pushim, sot është 30 maj, dhe unë kam të lindjen e mamit sot. Happy birthday. Happy birthday, ma. Po ikim në Amsterdam të dy, kemi shumë kohë një këtu një vit e gjysë që diskutojmë të ikim, po. Edhe kështu si pa planut nisim sot. Ta që gru në Amsterdam të shumë? Po se unë se kam pa Andi ka qënë disa herë, Andi në ka ardhë në Shqipëria si ju kam thënë, si ishte eksperienca me Supersimin? Super, si që ka ere, Supersim super, shumë e mirë. Në fillim fare pati pak problem, sepse kisha po dëgjuar me një rrjet tjetër dhe s'po i vinte kuportuar. Po, si vetëm fillojmë me zi, kështu pastaj. Si ishte shërbimi i klientit kur shkoi? I shkruajta në WhatsApp, ndihmoja e goca, shqip i shkruajta zonës dia si gjuhë. Mhm. Ndihmoja e goca, bën ato ndryshimet që më tha ajo dhe direkt domethënë mu merr interneti. Ka Andi ka pas internet 10 ditë 24 orë. Në orën 2, në orën 1 kur e ke bërë. Po, imagjino edhe në shtëpi domethënë që atë në tjallë në kemi internet dhe vetëm 3 gënë ndezë kam bajtë, kisha 20 giga. Dhe vetëm 10 giga ka arëgjuar. Po, për 10 ditë. Se kontrollin e ka muna. Shifë të gërën që televizi. Jo, more, se shumë vetëm se sa internet ka përdorur, por shumë mirë, sepse... Super, dhe jo, sugjeroj gjithëve, super simi, ishte super vabave, si qka emri, me përta shumë mirë ishte. Kështu njerës, tani ne po nisemi për, do nise treni për 10 minuta, se ka ardhë pak herët, edhe gjë që nuk ndodhë të vi herët, për sot. Por ka ardhë, është herët. Kemi marrë edhe një libër, ta lexojmë të dy rrugës, ta nga lexojmë. Do ma lexoj gruja. Po, ta lexojmë edhe ta këshu ishe. Qësa e mirë. Titullin e ka shumë bukë. Surrendit për idiot, të rrethuar nga idiot. Por është një libër psikologjik dhe një libër biznesi më shumë që të psikoanalizosh njerëzit dhe ne do bëjmë kështu një studim. E kemi gjetur tipin që ja është Anti dhe tipi që jam unë. Edhe po lexojmë tani. Por tash, më siko pres që ti iki, jam shumë kurioze ta shoh Amsterdamin. Edhe kaq, ta shoh mirë se ta shoh. Ne kam pa po thjesht dalim ndoshta në orën e tarim në Amsterdam. Edhe do ndajmë si experience me ju. Na këtu deri në Venlo, që është qyteti i parë në Hollandë që ne kemi qenë disa herë, e kemi pa lekë se e kemi të përfshirë na po ne që paguajmë në muaj me Deutsche Bahnin. Na Venlo deri në Amsterdam kushton të 40-50 euro bileta ditore. Vajtjardje, për person. Dhe duhet ta blesh vetëm me kartë, nuk blihet me lekë. Edhe, kështu që Qëkëshu në qofë se do një t'ikni, siguroni që t'keni karta. 100 euro në të nëshkenjë. Vetëm biletat. Por, thash, Amsterdami është një nga këshu që thonë që është shumë i bukur, shumë bandej, shumë këtej. Nuk do flem, do kthehemi direkt sot, se nesër nga t'jë shumë pun. Unë jam pushim 4 ditë prapë, se kemi të jenë të në pushim këtu në Gjermani. Dhe duke qënë se kemi të jenë të në pushim, në shkollë nga kanë bërë, nga i ka lidhur ditën dhe nga i kanë bërë 4 ditë pushim. Që shumë cheers, se dhe treni po mbushet edhe që të nisemi. Everything you want but you can't have. Number one regret, no takebacks. The hole in your chest, that's payback. Sa problem tiketat, është 54 euro 20 cent personi dhe duhet kur pasi i blini duhet i skanoni aty që të kishte vlefshmëri bileta.
po nuk e skanuat biletën të këto, tu që janë jashtë, automatikisht bileta juaj nuk quaj dhe merë një gjobë. Dhe ne të tre, jo të dy, kur ishim herën e fundit në Rotterdam, që jo në mund, që morëm dhe real më qafë, i blejmë biletat, por nuk i skanuam, aty dhe ikëm, nuk patëm asnjë kontroll. Kur e ardhëm, tash ambulatori duan skanuar biletat. Ne po shihshim gjithë që po i skanoshin. Po, tash unë hajtë po i bëj, kjo jo, ta mos i bëj. Jo, mos e bëj, ta kjo nuk u quam, a thamë bu biletën, u qova unë, si kështu si e përgjishme, që amë u qova e skanova dhe këti. Do t'i kur e ardhëm, ne kishte kontrol në tren. Edhe po që eshim, okej, thonë ata, kjo më thosht e muan që nuk ka rëndësi në i skanon nëse i skanon. Unë kështu, mendoja. Po, edhe nuk i pyetëm. Ne, mendoja, abe. Edhe nuk i pyetëm, se thamë, jo, ti themi që kemi ardhë dhe këtu si kemi skanon, jo, mos në hapim problem. Nuk i pyetëm, sepse ne nuk i kishim skanon kur ikëm për në Ramon. Edhe i lam, nuk i pyetëm. Kur dollëm neve e skanua me bëm check-out edhe na duar trokitën atë të kontrolën që e bët bravo. Tani që prema biletat, unë këtu këshim për në asistencë, sot. Te e pyeta unë, e se kurioze që isha që ti thoi akti që e ke gabim, që me fakte... E pyeti dhe ajo të po tha duhet gjithmonë. Por, në që se nuk e bëni këtë gjënë, me një job. Edhe ne kemi shpëtuar kokën të tre, mërë në i kokër jobë. Amareja e meriton të. Edhe tani po presim trenin që t'ikim në Amsterdam. Morëm, kemi ardhur deri në Venlo, kjo është qyteti i Hollandës, si ju tham që parë. Morëm, do marim një tren që të qonë deri në... Amsterdam. Qa qunë? A, Utrecht. Se andi. Do marim një tren që të shkoshim në Utrecht, nga Utrecht do zbresim, po edhe do marim një tren për të shkuar në Amsterdam qëndër. Edhe më vjen për të qeshur se burri i ditë të tëra emrat e qyteteve, vetëm nga futbollin. Dhe është yll. U dashurova, si nuk shumë yll, po edhe u dejem pak. Po se, e kuptoni veti, u kush e kupton. E shumë punë. U dejem jo pak, u dhe më dejem shumë se. Në aroma. Po. Që nga me vërtet shumë bukur, ka shumë dyqane vintage, lokale, shumë mjetë. Nuk e keni ide, nuk pas ka të kërësume me Gjermanin. Të pak të me pjesën tonë, se ne asë ne nuk e kemi parë kërë qytetin e Gjermanis. Jo, Olanda shumë, po Amsterdam e shumë shumë. Mishën një për ty. Thande nuk e am mishën. Por, ka shumë bicikleta, ka shumë turista, ka shumë njerëz. Që nga, nuk e di, kërë dhe për. Duhet të vini, jo si puna ime, që përrova 2 vjetë, 1 vitë e gjysë që të vi këtu. Do vim prapë shpejt, besoj. Po. Masa jaj do vim shumë shpejt prapë. Po, se nga përqehu shumë. Do tani të shohim një qka për në hongër. Gjënë më të bukur që bëjmë në në udhëtime. Gjënë më në bëjmë. Po, s'kemi vlem vënd pa e prokuar. Po, edhjemi një pak më këshu, po. Po, bëjmë gjiro me anije, me barkë. Dhe kushton të 20 euro personi. Sandi e që pat disponushëm si e pat për fërkon të sytë. Dhe jo, nuk ka pjasi gjë që zluhet firë. Por, tani sa po i hipëm dhe tham që kushton të 20 euro personi,
vetëm gjirua, në qofë se donim që të blinim dhe pije, ishte diku të 7 euro, dhe ne kemi bërë 4 pije një person me 7 euro. Dhe ne kemi bërë një person me pije, një person pa pije. Edhe tani po vendosim se si e duam turin, e duam gjermanisht, apo e duam anglisht. Dhe normalisht që ne e duam anglisht, se nuk marim vesh aq shumë gjermanisht. Ti i dritave të kuqe, kushe di e di qarë. Cheers, Spirit. Njanka jarë zakoni shumë me Kopenhagenin, me turin që kemi përë në Kopenhagen, kur kemi qënë. Edhe pak a shumë edhe kjo këtu, që ishte edhe në Kopenhagen, si ndërtes, ku që ka pa videon. Edhe kjo këtu është muze, edhe këtu përbalë kemi një librari identike pak a shumë stili si në Kopenhagen. Edhe andin e kemi hedhur këtu me syzët e mija. Por turi është shumë i bukur edhe këtë djali po nga tregon me vërtet shumë histori, po nga tregon për palate, për gjëra, shpita aktorve, shumë shumë e bukur si kështu si tur, po më pëlqen shumë. You are part of the music Yankees. This is just New York City. Did you go only 45 minutes in some bikes around by now, right? Oh, and here in the Netherlands, 17 minutes. You know why they named the team after us? Like my feelings, I'm not sure. And every time I hear, you're definitely ever here. And ironically, so you're building your house. This is Justin's restaurant. It's actually a spirit bar's called. Do kalojmë nga këtu, ta një tjetër, nga një tjetër, të dalim jashtë. Këtë djali po na thoshte që në qofë se vini në Amsterdam, duke qenë se këtu në Amsterdam nuk janë shumë pasionant për gatimin, duan shumë sanduichat e tyre, dhe duan njerë zakonisht shumë gjerat e skuqura, patatet, gjerat, crispy fish, të lloj gjerash kanë qef. Dhe na tha që një ushqim super i mirë që bëhet në Amsterdam janë një ushqimet vietnameze dhe ushqimet aziatike. Duke qenë se kanë qenë një pjesë e kolonisë të tyre në këto dy shtete. Dhe na tha na sugjeroi që të provonim këto si ushqime dhe normale patatet e skuqura. Thash, sanduiqet dhe patatet i kanë kështu. The best beta. Here. The mom to bait that. Oh, Sarah Pasha. The train is pink. Look at me. Ta mendoni ju se është diçka që bie më shumë në vit në kanal. Jam bicikletat. Për afërsisht në vit 50.000 bicikleta. Por e dyta pas bicikletave, kush ishte andi? Njerëzit. Ullëm te Joe the Juice. Kjo është super e famshme në Instagram, si sandwich në që se keni parë edhe në Pinterest. Kjo është sandwich me ton, all pink no plastic. Kemi marë pjen pick me up edhe super sport. Të trija këto bën 24 euro. Edhe burri all pink. Po, edhe burri me pink sënd. On my feet, living for the thrill again, loving for another day. I don't know, more of this. She satisfied me, gave me what I wanted, just what we need. Se po diskutoni me njëri tjetrin se sa patate të merrnim, e po hera e parë që blejmë patate me security. Dhe andi që ka mundjen më shumë se çfarë thot ai, se sa. U gjatë ta anglisht kam qenë. Po se kam lasë ti, po se e flasin shumë bukur. E flasin shumë si me British accent. Po më gjosh çfarë patate. Më saktë kam mundjen të dëgjoj se çfarë bëhet vërtet. Da pak gjithë. Po, si jemi këtu da e zona shumë, që ti e shumë vegjinem, që pasaj do i kima ti. Po, po, në shaj e zona vegjinem. Po i këm burre. Me jes. Sa le kushtuan patatet? 20. 11. 11. Pa ndaj nuk të regon as një randi.
se nuk marrë vesh, vetëm ja fusë. Shikoni shpit në Amsterdam, shikoni atë gjënë atje lartë, si vindë që vogël, dhe shikoni pjesën poshtë të shpisë. Andi mund të nga tregoj për çfarë është. Edhe unë që di para anglisht e kuptova. Ai vinxhi lart është, e kanë gjitha shtëpitë vjetra, e kanë për arsye se kanë basket mobile të shtëpisë që ngrenë. Edhe sot e kësaj dite. Po me vinxh kështu. Me po. Sepse shkallët janë jashtë zakonisht shumë të ngushta dhe nuk i mbaj. Ose me dorë, me dorë. Po me dorë ose me pajisje. Po. Edhe kanë atë kështu si rulohet dhe ngrenë lart kështu. Patal këto vegla të reja me krah kështu që. E mbani mend kur thoshte mami, ma blej kile buk, ma blej kile domate poshtë ti thim fillë peri me qese. Ashtu. Ta. E kanë gjitha shtëpitë vjetra në. Të gjitha shtëpitë këtu e kanë, ja që të gjitha, e shikon? E kanë pojet të Amsterdam, shikojeni dhe kështu si fun fact ta dini. Shumë interesant ishte. Do porosh. Ja. Shumë. I'm feeling alone, left in the dark. Edhe nuk do të iki për shume. Bani këtu, në qëtë të vendosë në turin, shikojni, këtu e keni 15 euro. Bëm turin. Shikojni sa njërës gjithë të stacionit. Nda, ndi kemi bërë një super sprint të ashtë. Për kapten. Po, u lëve me të në të drejten. Nga Amsterdam, të shkëm në... Unë të... Ultrek, po. Nga Ultreki. Në Venlo, në Venlo. Në Düsseldorf të trona, e? Në Düsseldorf në shpi. Dhe më të kemi në ora... Në të gjysë 10, arim shpina 10. Qofë se jemi me fatë, në të përmë në 12. Por, ne kemi biskota të mira, i kishim të ngrota, por të ashtë juftonë. Tjallë juftonë. Në. Dhe në thajë o goca do që të t'ingrojë pojta shumë, por përthej morën patatet. Edhe nuk i mangëm të ngrota. Unë ka marrë brownie, Andi ka marrë pure chocolate. Edhe pse Andi donë të matcha, sa herë provon matcha i duke dreja me shpifur në botë dhe sa herë e shef, më ndonë akoma shijen e pistakjove, sa dreja një në qilë. Edhe më thotë mërë, pëse se haju matchën, haju matchën, dhe më në gjithë dhe ha matchën. Edhe goca shërria, dhe goca shërria të në 7 orë, dhe pret. E zgjidhe. Deri sa Andi ta zgjidhe. Por? Dhe më në tonë. Cheers! Nga të vetë. E duhet barë. Kështë brownie. Shumë i shërë, da. Sa bukur. Se kjo video kështu vajti, ne paguam për turin, Andi t'ja përktheva, po u athem edhe juve, tani sa po filmova disa barka, janë më përballë pallatit të operave, që ka qenë shumë i sharë këtu në Amsterdam, është bërë të protest për të, sepse aty janë prishur disa nga shpiqë kanë qenë të kanale, stike kanaleve, ato të bukra që shumë, e të është nërtuar ajo, dhe ata e kanë sharë jërë zakoni shumë, nuk e tonin, ajo ishte operave, po. Edhe aty janë parkuar disa anije, dhe këto anije të parkohen pa lek në shtetë, por i vetëmi kusht është që këto të jenë të hapura ndaj publikut, dhe më thënë një person mund t'i këti vizitoj. Me sa tha ideali është me një pagesë të vogël ose falas. Por kanë të ato që ju mund të vizitoni anijet që të shikoni brenda se si janë anijet që jetojnë këtu në Amsterdam, se ju e dini që Holanda është shumë vogël në territor, por shfrytëzon çdo territor të saj në maksimum. Edhe ujin të gjithë e shfrytëzon në maksimum. Dhe ato anijet që ju mund të vizitoni janë anijet me flamurin blu. Dhe ju mund të vini brenda, të shikoni, të bëni foto, të gjitha që doni. Edhe të dilni. Dhe kjo është një mënyrë shumë e bukur se si mund të shikonim. Unë dhe Andi nuk ishim më kohë, sepse
orës 6. Në ndë duhet të marim trenin, se kemi shumë trena për të marë. Por ju po patët kohë dhe mundësi për mendimin tim në keni vizitojni, se është janë super të bukura. Gjoja e parë që ne këshillojmë kur ikni në një shtet tjetër është të bëni një tur. O me park, o me bus, o me qatë të doni, sepse ju informojnë shumë për vendet më të bukura që keni. Ky djali na dha dhe shumë tipsa se ku mund të ikni dhe të hanim, ose të pinim kafe, ose të merrnim kështu. Na ju gjoja që merret në Amsterdam dhe na tham, mos ikni tek ajo me shenjën e futbollit, sepse ajo është më e vjetra, por është më komerciale. Është si më thon McDonald's. Shofaj, por ishte një që quaj Greenhouse, që ishte the best, ne nuk morë masi gjë njërës. Edhe, a i tha e të tre, bukra tha dhe për historinë? Pa, për këtë vëndin me pitbullin, është që bënte 50 vjetë që në 1975, që ishte hapur në Amsterdam, mi përgjënë sa vjetë ka legalizimi i ashashe në Amsterdam, edhe pse shenja pitbullit. Jo pitbullit. Pitbull. Bulldog. Bulldog, më falë, më bulldog. Sepse qeni ati të zotit, ishte bulldog edhe i rrumë të vreshtat të... E gjerës. Po, është shumë afame. Edhe, për këtë arsye, ka qenë, ka shenjën e, jo pitbull, por bulldog. Bulldog. Edhe për ngjyrën portokalli. A po, edhe ngjyra portokalli që nuk u thash, karotat më para nuk kanë qenë ngjyrë portokalli njërës. Breti i Hollandës dhe Spanjës kanë pasur luftra gjë gjithë kohës, në shekullin e 16 e ka fituar luftrën, edhe tani duhet i bunin të qka dhuratë të bukur fermeret, sepse kuj kishte i mbjemrin orange portokalle. Orange? Po. Dhe menduan dhe menduan përveç frutës bukur që ja ka të bëzotin dhuratë ose këshu, tanë që t'i bëjmë, edhe me herë dhe me i denë, karotat asaj kohë kanë qënë karotat që në shofim sot që janë biologike, që janë, janë lejla dhe të barda, dhe këta bënë një modifikim të karotës dhe e nëzorën portokalli. Dhe këti i përqe uaj shumë si që, sa e shqitin në tërë botën, edhe sot e kësaj dite në njofim karotën portokalli. Tani, në në ka gënyuar, ju gënyuem. Në në ka të reguar të vërtetën. Ja, temi të vërtetën. Ja, temi të vërtetën. Por këto janë të gjërat që të reguoni në përture. Ato gjërat e tjera, shumë të veçanta, më të bukra, bëhe një turin dhe zbulojni, se kishtë edhe disa shumë pikante. Aso, aso. Po, edhe ne tashi, edhe lumi Amsterdamit kryesore, ka emrin Amstel. Po, edhe i gjo, djathi Guda, po? Ishte i fshat me emrin Guda dhe pra nëjë ka mojëm i djathë, është një fshati... Jo, jo nuk është ashtu, nuk i thonë djathë Guda, por kështë një emër tjetër. Ne nuk e themi do, ma ishte një shumë. Ha, se që kështë një emër shumë, por është një qytet këtu në Holland me atë emër. Po, në Holland, është në Gjermani. Në Gjermani do i kemi të shimë. To janë disa nga faktet, për janë ja dy shumë shumë pikante. Qo se më shkroni në Instagram duhet të gojë. Tani ne jemi tek stacioni Amsterdam, pastaj vëm te Jona dhe kështu me radhë. Dhe për shtëpi. Dhe për shtëpi pastaj po. Por ka qenë një udhim shumë i bukur. Kënaqshëm. Në fund kemi argjuar pak trena, por u kënaqa. Në çështje jeni kurioza, kemi argjuar me plus minusa, kemi argjuar 250 euro. Po, 100 euro shumë bileta. Po, edhe 50 euro vajti varka, që kështu, diku te 250 euro kemi arrituar. Dhe me kaq, ne po ju themi më bashkë dhe takohemi në video tjetër. Ciao. Your smile keeps playing.